Edi Rama. I thonë një fjale vdis pa të dua. Sa të doja i dashur fatos të uleshim sonte në një nga ato darkat tona të rralla të viteve të fundit, plot me shijen e ajrit pastruar mes nesh, e t'i kalonim deri vonë në atë revistën tonë të ngjarjeve e të personazheve të ndryshëm, tërë që tha e që shkrua për ty, qysh se doli lajmi që këtë herë t'i ike për gjithnjë. Po sa të pas kanë dashur e të pas kanë admiruar mor buri dheut. Po dhe ata që se lanë shkop ndën rrota pa të vënë, dhe gurë në kuriz pa të hedhur, me zi që pas këshim pritur, të ta tregonin dashurin e adhurimin, sa po ta merrin vesh, që nuk do t'i hapësh më sytë. More deri dhe ata që t'kallën në burg, duke t'akuzuar si vjedhës, dhe që erdhën të vrasin në zyrë, duke të mallkuar si vrasës, e që t'i lëshuan mbi fytyrë për vite e vite tëra me radhë, tërë të zeza dhe gjuhës shqipe, veç ta shije se si ti kanë qëndisur, aq bukur, fjalët e admiratës tyre. Plasja më vjen, që si jemi do të sonte për një darkë që s'do kishte të paguar. Po ndërkohë, në vend se të qeshja ca me ty sonte, mua më duhet të rendis fjalët e një lamtumire, të cilën, të them drejtën, nuk e imagjinova do të fare hiç, as pasi miku ynë Solis më shkroi me keqardhje të madhe se kishe hyrë në një koma irreversibile. Mendova të qast vetëm gruan tënde të paepur, Gjojin, që do të vazhdonte të rrinte te koka edhe për kush e di sa vjet të tjerë, si një roje besnike e gjumit tënd pambarimt. Por të betohem, as fare nuk të mendova ty, as se si jo, të shtrirë në një arkmort, për të ikur me të vërtet nga kjo jetë, të cilën e deshe dhe jetove, duke ja marrë sa mundet të tëra orët e voglat natës, e duke ja pirë gotat e fatit me fund, ashtu si vinin, dhe duke ja tymosur kapituit me poat ëndje, qoftë kur ngjiteshen maj, e qoftë kur preke fundin, apo kur tërhiqesh e bënjan. Po ja që erdhi befasisht për mua kjo ditë zije dhe mëra puna e vështirë e të parës lamtumir, që kryetari i familjes më të madhe politikës shqiptarëve i jep jo thjesht një paraardhësi, por të parit kryetar themeluesit të familjes sonë. Dhe teksa rrotullohesha me sy anë për qark faqes bardhë në ekran, duke përpjekur të nxjerr nga duart fjalët e kësaj lamtumire, mu ndërmend ajo historia jote me vdekjen e Mao Zedongit. Dhe mu duk vetja fiks si ai drejtori i metalurgjikut, që duhet u thoshte diçka kinezëve të mbledhur në sheshin e madh të kombinatit, pas lajmit të ndarjes nga jeta të kryetarit Mao. I hutuar për situatës papritur, drejtori kërkoi mendje lart në komitetin qendror, se ç'duhet bënte me turbën e kinezëve të grumbulluar në shesh që të ishte në lartësinë e ngjarjes. I thanë se do të pyesin lart fare dhe
do t'i kthenin përgjigje. Por kur përgjigja po vononte dhe kinezët nuk luanin vendit, i shkreti drejtori ra përsëri telefonit në kërkim të orientimit nga lart. Na thoni ç'të bëjmë, tha se nuk pret puna. Përgjigja që mori ishte çarmatose. Orientim nga lart fare nuk ka, kështu që bëni siç keni bërë herë të tjera. Natyrisht që këtë herë është shumë ndryshe nga herët e tjera, edhe sepse njeriu që ikën sot pa kthim nga Tirana, ku lindi, u rrit, u adhurua, u anatemua dhe bëri histori, është një rast të veçantë për të përcjellë me fjalët e rastit pa u bërë qesharak. Siç më duket mua të paktën se u bën ata që duke folur për ndarjen nga jeta të Fatos Nanos, morën me të mirë tërë këto ditë veten e tyre. Me Fatosin në ndam, thyem dhe rindam buk. Por historia e marrëdhënies sonë zhvilluar mes ekstremesh, nga birësimi im në familjen socialiste me bekimin e tij, deri tek vrasja e babait për marrjen e skeptrit ti, nuk ka vend këtu në këtë eulogji.